Basha u kërcënua, Berisha mbrëmu tremb. Spartak Ngjela bën paralajmërimin e fortë pasikjes së zyrtarit të dash. Avokati i njohur Spartak Ngjela me anë të një shkrimi në Facebook ka komentuar protestën e opozitës mbrëmjen e djeshme. Ai shkruan se Berisha dhe njerëzit e tij u trembën, kjo sipas avokatit pas lajmërimit para disa ditësh nga zyrtari dash. Matthew Palmer. Ja dhe postimi plot. Korrupsioni lart shqiptar mbrëm në Tiranë u hodh në sulm të digjte dhe të shkatronte sallën e parlamentit me mercenar të paguar, por nuk arriti dot asgjë. Berisha dhe tabori i tij dallohej se ishin të trembur, pa shpresë, të dëshpëruar dhe në sindromën e Don Kishotit. 5.000 persona mbështetës ju duken si 1 milion të tillë. Donin të hynin me dhunë në sallën e parlamentit. Pse? Çfarë po ndodh në dëshpërimin dhe frikën e të korruptuarve të Tiranës? Më qartë këtë na e tha para 3 ditësh zëdhënës ndihmës sekretari i shtetit amerikan Palmer. Të korruptuarit janë të trembur, theksoi qartë ai. Në fakt, ta janë të trembur nga reforma në drejtësi sepse shpejt do të jenë nën akuzë nga drejtësia shqiptare që po vjen, kurse ndërkombëtarisht nga dosjet që janë krijuar organet e specializuara, ata janë që tani nën akuzë. Dhe pikërisht, kjo është edhe vetë frika dëshpëruese e Berishës dhe taborit të tij. Janë ndërkombëtarisht nën akuzë për korrupsion. Prandaj u tall me ta Matthew Palmer përpara 3 ditësh. Ky politikan i lartë i administratës amerikane në Washington u tall sepse i njeh mirë dhe u adinte edhe shpresën që të korruptuarit kanë te kundështarët e Amerikës. Prandaj e tha me theks, Shqipëria është target shumë i vështirë për Rusinë. Si mendoni ju, e tha kot këto? Por a nuk është turp historik kjo lojë sharake që kërkojnë të bëjnë të korruptuarit e Shqipërisë? Gjithsesi, gjithçka po e bëjnë nga frika. Ja, këtu duhet të qëndrojmë pak.